Urikthyem, ndërkohë do shkojmë pamje të drejtë për drejta në Dibër, atje ku sot mbahet edhe procesi elektoral për zgjedhjet e pjesme të 6 marsit për zgjedhur kryetarin e ri të bashkisë. Do të lidhem drejt për së drejti me kolegun Arsen Rusta, i cili e ka ndjekur nga afër që prej orëve të para të mëngjesit gjithçka ndodh atje. Arsen, të përshëndes. Fillimisht, mbi ecurim mbarvajtjen e këtij procesi, po ashtu edhe pjesëmarrjen në votime dhe gjithçka tjetër që lidhet me problematikën e ASK. Përshëndetje, Migena, ndodhem në Pallatin e Sportit Bashkim Lala këtu në qarkun e Dibrës, në Bashkinë e Peshkopisë, ku po votohet për të zgjedhur kryetarin e ri me një mandat një vjeçar për shkak të zgjedhjeve të pjesshme që janë shpallur pas dorëheqjes së kryebashkiakut Dionisi Meraj për të kandiduar si edhe për të marrë postin e deputetit, cili nuk e fitoi. Gjithsesi, tashmë janë zgjedhjet. Prej disa orë zhvillohet ky proces në rrethinat e largëta, ka pasur probleme fillimisht me energjinë elektrike dhe pjesën e murit të sipërm apo zonës malore ka pasur probleme për shkak borës, diçka tjetër është një proces normal, ajo që ka zhvënë rreth këtë herë në këtë zgjedhje pjesëme është pjesëmarrja e ulët. Gjithsesi, ne kemi raportuar për atë çfarë ndodh në Maqellar, për atë në zonën e Dibrës, për atë në Mur, tashmë do të jemi në qendrat e votimit 1035 dhe 1035 fraksion 1 për të kuptuar sa është numri i votuesve dhe si është pjesëmarrja deri në këtë moment kur thuajse ora po shkon në rreth 16 dhe jemi diku ke 3 orë 30 minuta nga përfundimi i orarit të zyrtar. Për shkak se 19:00 është mbyllja e procesit votimit, gjithsesi të paktën sipas legjislacionit, edhe nëse ka qytetar në radhë, ky orar më pas zgjatet, duke pasur një dakordsi të komisionit zonal zgjedhor, do të afrohem pranë tyre për të kuptuar se si është ecuria deri në këtë moment. Përshëndetje, si jeni? Punën mbar. Sparem lejoni të pyes, jeni lodhur, keni pasur ftohtë? Ftohtë. Pak ftohtë, sa qen po, vazhdojmë. Pra, si janë kujdesur për këto kushtet e ditë. Ne kujdesur i kemi, ja, të kemi reflektorën. Këtu jemi në qendër e votimit 1035 fraksion 1. Sa është numri i votuesve këtu? Momentalisht është 345. Që kanë votuar? Që kanë votuar. Po, si numër total 891. Pra, më pak se sa... 32%, 33%. Por, si është me zgjedhjet e kaluara? Më pak, rezultati është më i ulët. Do shohim si do vazhdojmë, por ecuria duket më ulët. Ju keni ndjekur edhe procese të tjera. Lexoni një arsye, është mos interesi për politikën, largimi i të rive, dimri, kushtet atmosferike, çfarë mund të ketë ndikuar? Në radhë të parë mendoj që është largimi i të rive jashtë shtetit. Masivisht, duhet të them. Edhe bezdisja e njerëzve të marrës me vendimeve politike, mund tjetë edhe kjo. Pak më herët, teksa kishte disa persona radhë, ishte një nën e moshuar e cila shtypte, po si dil një gjurëmët e gishtave, qëfar ndodhë? Shpesh, sidomos gratë, në përgjësi nga që u përdorin detergjent, edhe kanë mungesë shenjave të gishta, pastaj kalojmë në kalimin manual. Njëri regjistroni manualisht. Manualisht. Nuk na del, po del me vonesë. Ka pasur probleme qytetar të cilës zgjen emrin në listë? Jo, asnjë deri tani. Çdo gjë ka shkuar vaj, shumë rregull. Jo, asnjë problem. Le të pyes, kjo qendra 1035 fraksion 1-shi, çfarë zonë të qytetit përmban? Kjo është lagja Gjokdoçi, për më tepër. Dhe deri tani jemi tek 345 votus, pak a shumë. 345 votus, ka ngel diku këtë 3 ore, 30 minuta nga përfundimi i procesit. Tani, shpreson vinë edhe ca, po, do këtë pjesë marja... Do më thëmë, diku të 20... Gjitë trektarët nuk kanë ardhë akoma, do një vinë. Pra ata të cilët kanë bizneset, dyqanet që trektojnë? Vinë mas orës 4-5. Shpreson kemi një pjesë marja më pak më tepër, po... Gjithsesi, ngelet për të. Ju jeni shumë pranë edhe gjimnazit ku numërohen votat. Shpresoni që do të jetë një numërim i shpejtë nga eksperjenca juaj. Nga eksperjenca ose që kemi parë, aparatet së radhë na e konfirmojnë çdo gjë dhe është çdo gjë sakt. Shpresojmë që votimi të dalë shumë shpejt. Okej, ju falenderoj edhe ju urojmë mbar. Faleminderit. Teksa kemi pasur një komunikim, diçka më pak se sa 40% është numri i pjesëmarrësve për të votuar në këtë qendër 1035 fraksion 1-shi, i cili ka lagjen shumë pranë qendrës, lagja Gjokan, mos gaboj, ishte e shpjegimi antarëve të komisionit zgjedhor zonal këtu. Do të kalojmë tek pjesa tjetër e cila i përket 1035-s Migena, ndërsa ka ende qytetarë të cilët paktën deri në këtë moment këtu ka një fluks që po shtohet e sipas shpjegimit të tyre janë disa prej banorëve të
peshkopise, ata të cilët merren më shumë ti me tregti apo me biznese punë tyre, të cilët vinë orët e pasdites, se kjo është arsyeja që ka qenë numri më i vogël. Gjithsesi, tek 40% do të mbetet gjithçka të paktën sipas këtij shpjegimi, ne shpresojmë që pjesëmarrja në votime do të shtohet për shkak se forca e çdo qytetari është vota dhe zgjedhja nëpërmjet votës. Po kalojmë tek qendra 1135. Sa qendra votimi ka gjithsej Arsen në këtë raportuar më bashki? Është... Po. Ka 110 qendra votimi. Ka një numër të konsiderueshëm fakt votuesish, prej afro 57.000, mos gaboj, 56.780. Por gjithsesi asnjëherë, të paktën në zgjedhjet e shkuara, ky numër s'ka qenë kurrë i tillë, edhe pse kanë të drejtë vote, shumica tyre janë larguar, nuk banojnë më në këtë qark, nuk kanë interes, diku ke 25-28.000 është pjesëmarrë. Gjithsesi kalojmë në këtë qendër, e cila i përket 1135-s. Përshëndetje punëmbarës, si jeni? Kush është kryetari, sekretari? Përshëndetje zonë Sieni. Në fakt, një zonë në gjithë të tryeza pune që kam parë deri në këto momente. I respektojmë fjalët tuaja, urdhrat, vendimet? Pa tjetër, gjithë respektojmë njëri tjetrin. Jeni kryetare? Jam kryetare. Kujt subjekti politik? E Partisë Socialiste. Partisë Socialiste. Si është ecuria e procesit deri në këto momente? Ne jemi gjithsej gati 1000 votues. Te 420 votues kanë marr pjesë deri tani. Procesi ka shkuar shumë mirë. Krasuar me vitet e tjera. Vitet kanë qenë të 700 e ca, 700. Jo, të 700 votues kanë qenë. Besoj se 500 që ndaj e kalojmë. Arrini 50%. Po, 50% që ndaj. Po votimi, numërimi, si shpesh personi që do tjetë i shpejt, do tjetë nga... Besoj pa tjetër i shpejt, sepse është vetëm një... Janë zhjetë vetëm për kandidatë. Dhe një fletë ka. Keni pas probleme këtu identifikimi biometrik, pajisjet, energji elektrike? Keni pas 2-3 raste të cilat nuk kanë dalë me fytyr, por nuk kemi pas probleme asnjë. Zgjedhës të cilët nuk kanë gjetur emrin në këto lista? Ka pasur 2-3 raste që kanë qenë qendrës këtu ngjitur. Se ne jemi 1135, kanë qenë të 1135 një shifra. Ju profesion subjekti politik Partia Socialiste, më lejon të ju pyes, Dibra njihet edhe për atë dosje në famshme 184. Ka gjërat atilla këtë herë? Ka një respekt ndaj ligjit? Si e lexoni ju ndërmjet kolegëve? Unë vlerësoj nga e që shoh për sa i përket qendrës tonë votimit. Ne kemi pas shumë marrëveshje, çdo gjë ka ecur mirë, besoj kështu të ketë vijuar gjithë qendrat e tjera të votimit. Shpresoj edhe unë shumë, ju falenderoj. Më keni ishte një komunikimi drejt për drejt me një zonjë e cila është kryetare e qendrës 1130, në fakt nga të paktat zonja të cilat të duket këtu, ndjes një lapsus, 1135, edhe 1135 fraksion një është qendra tjetër. Është gat vetëm atë zonja që është kryetare në këtë qark, të paktën sa kam parë deri më tani nga 110 qendra votimi. Procesi është afër 40%, shpreson që do të kenë më shumë, por gjithsesi ajo çka është për të theksuar, nuk ka pasur asnjë incident, asnjë problem, ka një dakordsi dhe një komunikim mes palëve, qofshin edhe antar të KZZ-ve të subjekteve politike të ndryshme. Po Megjena. Po, në kuadër të reagimeve që mund të kenë patur kandidatët të cilët janë në këtë garë, kemi zotin Luan Haka nga Partia Demokratike, kandidat nga Partia Socialiste Rahim Spahiun dhe Premtim Kryemadhin nga Grupi Rethemelimit, Shtëpia e Lirisë. Arsen, si ka qenë ndërkohë reagimi i tyre apo mesazhet që ato kanë dhënë ditën e sotme? Fakt, unë po mundohem marr një fletë votimi, por mos ta dëmtuar për shkak se do të shërbej për të ushtruar të drejtën e votës dikush nga qytetarët e bashkisë Peshkopi. Ndryshe nga qarqet e tjera, bashkia ka Dibra këtë herë ka katër kandidat, nuk bëhet fjalë vetëm për zotin Kryemadhi, zotin Haka Spahiu, por është edhe Dritan Torba, i cili kandidon në subjektin Partia Lëvizja e Re, ka fituar të drejtën për qenë pjesë në këtë garë. Se sa vota do të marrë, cili prej këtyre katër do të jetë kandidati fitues dhe do të jetë kryebashkiaku, duke nisur nga 7 marsi, mbetet për tu parë. Ka përtheksuar në fakt diçka, ka pasur një reagim të premtim Kryemadhit, i cili dhe të zotit Luan Haka, mos gaboj, për sa i përket denoncimit që këtu ka ministra, ka subjekte politike të cilët po ushtrojnë presion ndaj qytetarëve për mënyrën e votimit. Gjithsesi, të paktën me sy të lirë, unë personalisht deri në këto momente nuk e kam hasur, por është e pranishme të paktën
pjestarët kabinetit qeverisë janë në zonë, jo vetëm në këtë qark, por në shumë qarqe të vendit, paktën në këto 6 bashki të cilat janë zgjedhjet e pjesshme. Ajo çka është e rëndësishme është se fakti që Dibra vjen nga një historik i cili duhet theksojmë, faktu votohet për kryetarin e ri, kryetarin e arshëm, por pikërisht nga zgjedhjet lokale këtu është krijuar edhe dosja 184 e cila ende nuk e ka një vendim final apo të formës për të drejtësisë shqiptare, por me sa duket ligji e ka bërë atë çka mund të bëjë. Secili sot e respekton, nuk jemi si dikur ku votat mund manipuloheshin, mund blieshin apo mund kishte ato tërmet në rezultatet e fundit që nxjerrin fituesit. Ndërkohë, Arsen, sa i takon edhe ndonjë shpallje të mundshme të rezultateve, kur e presim, mund të ketë një ecuri të mbarë edhe në këtë fazë? Shpresojmë që do të jetë një proces i shpejtë, por të paktën historia ka treguar precedentet, kronologjia që procesi votimit masivisht në Shqipëri është normal me incidente të vogla, por edhe ato të cilat nuk ndikojnë ajo çka e vështirëson dhe na vendos përballë një situate jo normale deri diku dhe jo demokratike, është procesi i numërimit. Tek numrat aty ndahen edhe pushtetet, ndahen në fuqit, ndahen palët, fillojnë tensionet. Shpresojmë që votimi siç po shkon deri në këto momente të ketë një rritje të pjesëmarrjes, se më pas të jetë numërimi ai i cili pse jo le të kopjojmë një herë një shtet më të ri dhe fqinj si Kosova për nxjerrë një rezultat një orë më parë. Le të shpresojmë që së paku rreth orës 22 do të nisë numërimi në gjithë këtë KZZ, por nga ana tjetër do duhet deri ditën e nesërme për të pritur rezultatin final, secili prej katër kandidatëve në gard do të jetë kryebashkiaku i ri i qytetit Peshkopis duke nisur nga 7 mars, i cili përkone me një ditë rëndësishme si që është festa e mësuesit. Arsen, dalim pak nga aspekti teknik i këtij procesi dhe për t'ju referuar qoftë edhe atmosferës apo klimës që ndodh ndërmjet kandidatëve të cilët kanë lindur në fakt nga një forcë politike siç është Partia Demokratike, e cila në këto zgjedhje vjen në një formë dhe mënyrë të pazakontë, pra me ndarjen e saj. Si e ke ndjerë dhe si e ke parë ti klimën mes dy grupimeve tashmë të ndara në këtë proces? Në fakt është pak një rast i rrallë, sui generis nëse mund të themi. Fryma këtu është të kandidojnë me njëri tjetrin se kush prej tyre do dalë i pari mes të dyve, por gjithsesi është herët për të folur, është një garë e cila ka pasur rivalitet mes grupit qoftë rithemelimit Partisë Demokratike, qoftë e Partisë Demokratike zyrtare, jo vetëm qarkun e Dibrës, por edhe në qarqet të tjera. Nga kolegët tanë është raportuar në Vorë ka edhe një mos përmbushje të funksionit publik dhe ligjor, si që është prania e komisionerëve. Gjithsesi është një garë e cila ka një vështërsi, nuk mund themi që ka një të avantazhuar nga ky proces. Partia Socialiste pretendon se ka majorancën dhe do ta vazhdojë ta mbajë atë me kandidatin e saj Rahim Spahiu. Por ka një detaj, në fakt Rahim Spahiu për koincidencë Dibra ka prodhuar të njëjtin rast në pak vite, po për zgjedhjet lokale rezulton se aso kohë kandidati i Partisë Demokratike Shefedin Sheu teksa i drejtohej shkollës Gashi mos gaboj për të votuar në një prej qendrave të votimit aty nuk mundi të votoj pasi nuk kishte emrin në listë. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Rahim Spahiun, i cili ditën e sotme ende nuk e ka ushtruar të drejtën e votës për shkak se nuk e ka gjetur emrin në listë. Do të jetë gjykata nëse do të japë apo jo një të drejtë votë, mbetet për tu parë. Deri në këto momente kemi përparim krem edhe një herë ndjes do ti po përparim kryemadhin do ti referohem listës premtim kryemadhin nga koalicioni Shqipëria Liris dhe Luan Haka të cilët e kanë emrin në listë. Luan Haka më duket se ka ushtruar të drejtën e votës disa orë më parë. Kemi dhe shtetasin Dritan Torba. Mbetet për të parë se si do të jetë procesi i votimit për Rahim Spahiun, i cili ende nuk e ka ushtruar të drejtë votës, një votë e cila ushtrohet në këto dhoma të fsheta dhe më pas kalon në këtë kuti votimi. Të pranishëm janë edhe komisioneret, po ashtu edhe vëzhguesit, po edhe pjesë të selirë diplomatike, për orëve të parë në gjezit tu edhe një grupë pune e ambasadës Shtetet Bashkuarat Amerikës ka qenë pranishëm duke monitoruar qendrët të ndryshme votimi nga 110 që kanë qarkun e Dibrës dhe do tjenë ato të zonës si Lura apo Malësia e Murrit, e cila do të vonojnë mbritjen e materialeve zgjedhore në përfundim procesit i cili është në orën 19:00. Mirë Arsen, nëse nuk e diçka të fundit për të shtuar, për të anshtruar gjithçka ndodh me procesin.
do të ndalem pak tek një prej përfaqësuesve këtu, i cili është në rolin e vëzhguesve për të kuptuar se si është ky proces, sa i rëndësishëm dhe çfarë ka pikasur deri në këtë moment. Përshëndetje zonë, si jeni? Punë mbar. Ju jeni vëzhguese? Vëzhgues. Nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo nga një institucion tjetër? Nga subjekte politike. Nga cili subjekt? I Partisë Socialiste. I Partisë Socialiste. Si ka qenë procesi deri në këtë moment, sa keni vëzhguar? Deri tani procesi ka ecur shumë mirë. Dhe nuk kemi asnjë. Në fakt, nga ato proceset ndaluara, për shembull është votimi familjar. Votimi familjar. Keni pikasur ndonjë deri në këtë moment? Po të shi, na kemi shumicën jo, për shembull. Ka pasur raste. Ka pasur. Ka ndihmuar të moshuar si. Të moshuar, ka qenë një rast i moshuar që s'u afro atje, po do të thoni tha që po to për këtë dush, po nuk i lejmë që të ashtu. Jo, është e paligjshme. Jo, e paligjshme. Kjo është eksperienca ju e parë në pjesëmarrje në proces zgjedhor apo keni qenë dhe herë? Jo, kam qenë dhe herë tjera. Ne do të bëjmë pyetje drejt për drejt. Historinë 184 Dibrës e keni dëgjuar, dosjes të famshme. Po të shi. Keni dëgjuar. Ka gjasat përsëritet këtë herë si duket? Jo. Procesi po ecet shumë mirë dhe si jam me atë që do të ketë. Faleminderit, një zonjë e cila ruan votën është një shenjë mirë demokracisë. Punë mbar. Faleminderit. Ishte ky një komunikim drejt për drejt për mikrofonin Report Televizion edhe me një prej vëzhguesve, profesuesi subjektit politik Partia Socialiste, e cila deklaron se ka pasur raste që janë ndihmuar familjarët apo të afërm, por gjithsesi kjo është e paligjshme dhe janë munduar sa kanë mundur për ta shmangur këtë proces që mos ketë as tension në anëtarët e komisionit zonal këtu në qendrën 1135. Po Migena. Arsen, faleminderit shumë për raportimin e drejt për drejt dhe me të gjithë pasqyrimin e duhur të kësaj situatës dhe këtij procesi që ndodh deri më tani në Bashkinë e Peshkopisë. Faleminderit shumë.